bashku me ju të gjithë, kemi detyrën e bukur dhe shumë të vështirë, jo të fitojmë zgjedhjet e arshme vendore, po të rilindim komunitetin. Zgjedhjet e arshme vendore nuk janë betejë e radhës me kundërshtarin që mundëm në 23 qershor, me cilin do të përballemi sërish dhe do ta mundim sërish në 2017-ën, po janë stacioni i radhës në rrugën tonë të rilindjes shqiptare. Këto zgjedhje nuk do të jenë një arsye dhe aq më pak një mundësi për të përshkallëzuar luftën politike, por mjeti për të ndërtuar një politikë të re të komunitetit, me komunitetin dhe për komunitetin në të 61 bashkitë e reja Shqipërisë.